Kosova ka arrestuar Bedir Shabanin dhe Muharrem Qerimin nga Ferisaj në ndryshime për spionazh, të dy vjerësaktuar masë para burgimit prej një muaj. Pas arrestimit të tyre, djesh publikuar dhe një pjesë e përgjimit të një bisede që Bedir Shabani e zhvillon me zyrtarin e BIA-s, Serdjan Rosic. Emri Rosic figuron dhe në arkivet e gjykatës së Hagës, konkretisht në dokumentacionin të dëshmive përgjatë procesit të gjykimit të Slobodan Miloševićit. Përgjatë dëshmisë së Janisevićit në gjykatën e Slobodan Miloševićit, ky e fundit e pyet Janisevićin se kush është Serdjan Rosic. Janisević tregon se Serdjan Rosic para luftës kishte shërbyer si punëtor operacional i shërbimit të sigurisë në departamentin e Ferizajt dhe kush është Serdjan Rosic pyet Slobodan Miloševići. Serdjan Rosic në atë kohë ishte punëtor operativ i shërbimit të sigurimit në departamentin e Ferizajt, përgjigjet Bogojub Janisević. Karizma politike në teori sociologjike, sidomos ato politike e njohur si fuqia apo si një lloj opiumi, mobilizues për masat e gjëra, përdoret zakonisht nga liderët që futin një rastësisht në politikë me qëllime, në pamje të parë padyshim fisnike, të ndryshimit të kurseve të karizmatike të fillojnë me shumicë entuziazëm e ambicie të shëndosha, por që me vonë letësisht të devijojnë sapo ta pushtojnë hapësirën e pushtetit. Dhe pse kjo lloj politike synon dhe ka ambicie fillestare së animin dhe përmirësim e deformiteteve të shkaktuar në sistemin socioekonomik, nga elita e karizma të mrejeshme politike, a i në vazhdimësi si imperative ka dhe ngritjen e vetë personale, në fa karizme e tilë kureton dhe e kupton se pesha e ti specifike, po ngritet në mënyrë të meteorite, kundër idealeve që kanë të bëjë me synimet e ambicie identitare e shtetërore, si për shembull rasti ynë, të vonuar dhe të paralizuar në kohën e dur historike. Ambicet dhe synimet për të ndryshuar ekuilibrin e sektuar sociopolitik të ky lloj leadershipi të shumtë në rasteve janë aq obsesive e fanatike sa për që një vend të privuar nga mekanizmet e kontrollit, masat anëfor qytetar të qytetarisë, konfrontime e politarizme të gjëra e të paparashikueshme si me shtresa divergjence sociale, ashtu dhe me kombet e shteteve që në dioptrinën e tij politike kualifikohen si armiqësore kërcënuese. Në kryetari LDK-s një herë kryetari komunës së Pejës, Gazmet Muhaxhiri, ka të dyshime lidhur me armatimin që gjetur në veri pas sulmit terrorist në Banjsk në shtator të vitit të kaluar. Ai ka pyetur se si është e mundur që pas tërë atij armatimi të gjetur nuk është arrestuar askush, derisa ka thënë se beson që ka marrë veshje për këtë gjë të ndodhur. Si është e mundur me arrestu armë sende municione? Kur njeri? Kjo është dilema jonë dhe s'mundet me ma e kërkush pa asnjë informat, po një njeri që analizon. Si është e mundur që të gjitha herë që ki informata, po i arreston, por kur s'po arreston asnjë njeri? Unë po besoj që është një marrveshje, ose ti nxjerr armët vet, ose ty nxjerr dikush tjetër armët, dhe thotë shko merri se aty i ke, jam duar armë. Nuk e di, unë veç po spekuloj, diçka nuk është në rregull me këtë punë, ka deklaruar Muhaxhiri. Tutje Muhaxhiri ka thënë se veprimet në veri nuk kanë qenë veprime të logjikshme. Veprimet në veri nuk janë kanë veprime të logjikshme të një shtetari që do me pas zgjidhje për vendin, më shumë i ka krijuar probleme Kosovës dhe vetes, se që ka bërë ndonjë zgjidhje, ka thënë ai. Presidenti i Serb Aleksandar Vučić do të marrë pjesë nesër në parlamentin e Partisë Serbe të titulluar, një kom një parlament Serbia dhe Serbska, së bashku me presidentin e Republikës Serbska Milorad Dodik. Si shtuat në qoftimin e kryesisë në Kuvend do të marrin pjesë zyrtarët e institucioneve më të larta të Serbisë dhe Republikës Serbska, përfaqësues të serbëve nga rajoni, si dhe personalitetet kishtarë të Kishës Ortodokse Serbe. Kuvendi fillon në orën 9:30 në kishën e Shën Savës me lutjen për Serbinë dhe Republikën Serbska, pas së cilës do të ketë një takim mes Vučićit dhe Dodik. Si dhe antar i Serb të presidencës së Bosnjë Hercegovinës, presidenti të kuvendit i Serbisë dhe Republika Srpska dhe kryeministri me patriarkun Serb Porfirim, siç është paralajmëruar, seanca për bashkëtet e qeverisë së Serbisë dhe Republikës Srpska do të mbahet në orën 12:00 në praninë të dy presidenteve dhe personaliteteve të kishës, pas së cilës do të shkëmbenin dokumentet e nënshkruara. Pas kësaj Vučić dhe Dodik do të vizitojnë veteranët me ministra përkatës të dy qeverive në orën 14:00. Shënimi qëndror i manifestimit një kom një parlament Serbia dhe Serbska do të fillojë në orën 17:00 dhe fishekzjarët janë planifikuar për 21:00 nga Parku Republika Serbska në bregun e Majtë të Savës. Kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta një deklaratë për media të shpresë qeveria drejtuar nga Edi Rama i ka rënë në krim. Meta theksoi se për shkallëzimin e protestave do të jap rezultatet e duhura. Opozita nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç intensifikimit të aksionit të saj dhe përmes fuqizimit të organizimit të këti aksioni në gjitha drejtimet në përbalje me narko-qeverin, të cilën tashmë jo vetëm Raj 3, jo vetëm mediat më të njohura gjermane, jo vetëm mediat më të njohura amerikane, ja kam bërë të ditur gjithë botës se çfarë përfaqëson i qeveri që rënjët i ka vetëm në krim. Meta gjithashtu ka deklaruar se tregojtet e eksporteve në Shqipëri janë në progresim të vazhdueshëm, duke prezentuar masat që do merren në këtë drejtim të parashikuar në platformën e Partisë së Lirisë. Ai tha se do mbështetet aktiviteti prodhues dhe eksportues, ndërsa shtoi se 50% e prodhimit të brendshëm bruto të Shqipërisë sa eksportohet. Rritja e eksporteve dhe zhndrimi i vendit nga një grop e madhe importi, shpesh edhe
e produkteve që nuk duhet të hynë në Shqipëri dhe që janë të skaduara dhe të rrezikshme për shëndetin e qytetarëve, në një fuqi eksportuese, e cila do të realizohet duke mbështetur fermerët me programin më konkret përmes pagesave direkte për të nxitur prodhimin bujqësor dhe blegtoral, për të mbështetur industrinë përpunuese, për të rritur prodhimin e energjisë, për të mbështetur turizmin, për të krijuar zonat e lira ekonomike sipas modelit Maqedonas, më të suksesshmit në rajonin tonë, si dhe mbështetjen e IT-ve dhe startupeve. Analisti dhe gazetari Ridvan Berisha ka reaguar lidhur me arrestimin e dy spionëve nga policia dhe AKI, të cilët dyshojnë se bashkëpunuan me BIA-n serbe. Berisha në një postim në Facebook u shprehur se për të nuk përbën lajm, se po kujton mbetje fashiste nga UDB-ja dhe sot janë në operacione politike. Dhe spionazhi për ta ndërtuar rrëfimin botëror, qysh nuk është dashmë Bogosova shtet. Tutja ju shpreh se UDB-n e kemi këtu, po shkruajmë me shkas. E rëndësishme për ne si shtet dhe alat tan të vërtet, është e ditur që moti një fakt domethënës. Serbia e djeshme që kreu gjenocid dhe po ke Serbia e sotme, është e pa denacifikuar. Rrëdhimisht për mu duk nuk paraqet lajm se këtu mbetje fashiste nga UDB-ja dhe sot janë në operacione politike dhe spionazhi për ta ndërtuar rrëfimin botëror, qysh nuk është dashmë Bogosova shtet. Kjo situatë është ekzaminuar tashmë, ndërsa politikanët që kanë bërë e bëjnë luftë përverse për karrike pushteti, sidomos ata të LVV-s dhe jo vetëm, do ta marrin përgjigjen me votë. UDB-n e kemi këtu, misioni i tyre është i qartë, përçarje bërja pike 5 të shqiptarëve. Pasha të madhin Zot, unë besoj se Kosova do ta fitojë këtë përballje me primitive spionët e BIA-s. Rreziku real mbetet si me parandaluar rekrutimin elitës kosovare nga spionazhi i Serbisë, siç ta gjejmë shpejt rrugën ligjore për të futur në makinë lustrimi këtë njerëz që i mbajnë pozicionet me rëndësi shtetërore. Qeveria e Kosovës ka marrë para disa ditësh vendimin përfundimtar për shpronësimin e prunave të paluajtshme në zdubim Potok e Leposavić, të cilat do të shërbejnë për projekte infrastrukturore me interes publik. Kjo është bërë në pajtim me akt gjykimi të plotfuqishme të gjykatave të Republikës së Kosovës. Në lidhje me këtë, pronarët e këtyre togave nuk kanë planuar të flasin publikisht, ndërsa qytetarët serb të veriut shpronësimin nga ana e qeverisë e konsiderojnë si diçka të parregullt dhe për çka është dashur të arrijë marrëveshje paraprakisht me pronarët e togave. Disa prej tyre kanë thënë se procesin e shpronësimit e shohin edhe si uzurpim. Dragolu vllai nga Veriu Mitrovicës thotë çështja e shpronësimit është dashur, të gjithë duke arritur marrëveshje me banorët paraprakisht. Mendoj se nuk është në rregull, sepse huaja nuk duhet të merret. Kjo është e kundërlishme dhe kundër numrave shoqërore. Uzurpim është me siguri, sepse ta marrun nga tjetër kush, e që nuk është e imja dhe që është në emrin tim. Çka është kjo tjetër? Kjo është dashur të rregullohet me ligj paraprakisht, dhe marrëveshjet të zgjidhet, e u ta marr një herë pastaj të shohim, pse nuk janë marrëveshje në fillim. Çfarë kanë pritur? E marrin pastaj hajde ta marrim marrëveshje, mendoj mbrapsht është kjo gjëja. Ka thënë vllajç, një tjetër qytetar nga Veriu Mitrovicës theksoi se pasuria private është e paprishme dhe se ajo nuk duhet të ishte dashur t'i merret me forca skujt. Shumica dërmuese e përfaqësuese në parlamentin gjerman Bundestag janë pro vendimit të dy misioneve të Bundeswehrit në Ballkan, përveç koalicionit në pushtet të tri partive, SPD të gjelbrit dhe liberalët, Partitë Opozitare Kristian-Demokrate, CDU dhe CSU, gjithashtu i dhanë mbështetje propozimit të qeverisë gjermane për zgjatjen e mandatit të misionit të KFOR-it në Kosovë të mërkurën me 5 qershor, që në leximin e parë na duhet KFOR-ja për veprim për të reduktuar potencialin e vazhdueshëm për konflikte dhe për shkallëzim në veri të Kosovës dhe në kufirin me Serbinë, tha përfaqësuesi demokristianëve në Bundestag, përgjegjës për politikën mbrojtjes Florian Han. Vazhdimi pjesëmarrjes së Gjermanisë në misionin e BE-s UFOR në Bosnjë-Hercegovinë u miratua dhe nga përfaqësuesit e alternativës për Gjermaninë. Vendimi përfundimtar për propozimin e qeverisë gjermane për zgjatjen e dy mandateve duhet të merret javën e ardhshme.